Mirëmbrëma të ndëruar të leshikues, po takohemi dhe këtë javë me emisionin personalen, fakt është emisioni i fundit për vitin 2020. Dhe tëftuar për këtë emision, kam derin që ta prezentoj Don Lush Gjergjin, prift katolik shqiptari përshvisë Kosovës. Mirëmbrëma, mbrëma, mirë sërdet në emisionin personalen. Mirëmbrëma juve dhe gjithë atyre që në përsjeden. është këna si të ju kemë në studio, dhe të flasim naturisht për punën tuaj dhe do të trajtojmë edhe tema të cilat i përkasin fest e pashtu dhe shtetit shqiptarë. A shkënarësi për mua që të njënë kemë mësafiri i fundit i këti viti, e, se ëmbëllësirë a thojnë po, se ashtë në fundit. do të apërgjullim mirë e vitin. Shpresoj të <laughs> jëmë ëmbëllësirë për shikusit dhe dëgjusit tuaj që janë edhe tanë. Po, do të shojnë përfilem një profil tuaj të shkurtër dhe pasaj do të vazhdojmë me biseda. njët jo vetëm si prift i zelë shumë i Kosovës, por edhe shkrimtar, publicist e veprimtar i e sidomos në vitet e në djeta me pajtimin e gjasheve. Don Lush Gjergji, prift katolik shqiptari i peshkvisë së Kosovës, ka lindur më 21 mars 1929 në stubull të epërme. Shkollën filore 4 vitet e para, i kreu në vendlindje, vitin e 5 në viti, 3 vitet e fundit në zhegër. Gjimnazin klasik në Dubrovnik, vitin e partë të filozofis në Split, nërso vitet tjera dhe magjistrimi në filozofi, diplomimi në teologi, po ashtu në Rom në Universitetin Papnor, Urbaniana. Paralelisht në Universitetin Shtetror të Romës, La Sapienza, ka studuar dhe doktoruar psikologi në vitin 1975, që është botuar dhe në gjuën Shqipe, roli i femrës shqiptare në familje dhe në shëshri. Vite me radhë ka qenë redaktor dhe krye redaktor i revistës Fetaro Kulturore Drita, si dhe i shtëpis botuese katolike Drita Meselin në Ferizaj, më vonë në Prizren, tani në Prishtin. Ka shërbër në këto famulli, në Ferizaj 1975-1993, në Binq 1993-2006, në Prizren 2007-2009 është antari lidhjes të shkrimtarve të Kosovës, antari gazetarve dhe publicistve katolik të Europës dhe antar i Akademisë Europiane. Ka bëtuar shumë vepra në gjuën Shqipe. Disa për tyre janë, rulli femrës shqiptare në familje dhe në shoshri, krishti ndërne, në najon Terez e tjerë. Madja i ka bëtuar edhe në gjutë ndryshme, si kroatisht, frangisht, hungarisht, anglisht e të tjera. Vepra është bëtuar edhe në këto gjuë, Anglisht 1991, Spanjisht 1992, Frëngjisht 1993, Polonisht 1994, Gjermanisht 1995, Shqip 2000, Kroatisht 2007, Slovenisht 2008. Ka botuar 68 tituj të ndryshëm me karakter psikologjik shoshëror, katekistik, Monografik, për shpirtëri, në veçantisht atëm djetë libra kushtuar jetës, veprës dhe për shpirtëris së në nëstërez. Dën Lush Gjergji ishte lideri që bëri një lidje të fort me Selinë Shajnët dhe Papa Gjon Palin II, si dhe ndërkomptarizoj që është që në rënd e të përvuajtur të popullit të Kosovës gjatë viteve të në djeta. Aktualisht është në penzion, kshiltar dhe bashkëpuntor në rezidencë të i peshkvis Prizren Prishtin me Selinë Prishtin. Kemi ndje kur kështu profilin tuaj të pregaditur në pikat të shkurtra dhe thamë edhe në profil që e një autor i 68 veprave të ndryshme. Me të vërtit, gjartit e tëtë mi ta është shumë brenda një viti, le mo shkruash gjatë gjithë karierës uaj. Ajo që vlen të theksohet janë 7-9 vepra kushtuar jetës dhe veprës figurës së nën Terezës. Mirë po, për fillim nuk do të ndoalimi tek nën Tereza, do të flasim në vazhdim të bisedës dhe emision do të anisim kësht me festën e kryshlindjeve, me qenë se jemi në këtë fez, do të shojmë edhe fotografinë, por um... Festa e kryshtlindjeve, si kurse edhe festat të tjera, jo vetëm të fest kryshtire, mirë po edhe të feve të tjera, këtë vetë janë festuar, janë bajtu edhe janë organizuar në forma të jash zakonshme përshka këtë pandemisë globale, pra përshka këtë virusit Covid-19, që po përbalët ju vetëm vend, ju onë mirë po e tërbota. Si përfile, mi intereson të disë, si e spjegon feja kryshtire pandemit globale? Feja si fejë, drejtë për drejti, nuk ka ndoni shpjegim apo shqyrtim të anës të shëndetsijës trupore, të shëndetit të njëriut. Ajo mbi të gjitha berët me shëndetin e shpirtit, me gjendjen e ndërgjegjes, me gjendjen e vedisimit, me lidhjet dhe mardhanjet që njëriu i ka me Zotin kryus dhe shërbus apo shpëtimtar dhe me njëri tjetrin vla apo motër. Pra ndaj, nëse e bajmë një analiz të tjil të smundjeve të ndryshme, sigurisht se edhe vetë Jezusi është përbaluar me të smorë dhe aty këtu edhe ka ba mrekuli edhe i ka shëruar si shaj për një shërim ma të gjithë mbarshëm jo vetëm prej një smundjes. Mm -hmm. Jezusi ka ardhë dhe ka ndërhyrë në historien e njëriut dhe të njërzimit për të në liru e thënë figurativisht prej një pandemija e cilë ashtë robrimi i sëkeqës, i mëkatit, i urejtjes, i ndarjeve, i përqarjeve, robria e djalit, mëkatit dhe vdekjes. Këta janë tre diktatorët të cilët askush për posë zotit nuk mund t'i mposh. Dhe analizojmë smundjen e, apo pandemin e sotme, atëhere ajo ka shkaktuar dhe vazhdon të shkaktoj fatkërsisht endë shumë vështërsi prej atyre personale, familjare, shoqërore, të punës, të ekonomijës, të shkencës, të kulturës, të artit, shumë qka është ndaljur dhe shumë qka është blokuar. Dhe kja është ana uh, negative të cilin gjithë e shohëm dhe për cilin s'kemi nevoj ndoshta uh, të japim shpjegime. A janë këto nga zote, apo uh, vi nga faktorët të tjerë? Po, këtu janë uh, elementet e ndryshme, ne mund të supozojmë uh, se gjësësi faktori njëri ndotja e aerit, e, um, shkatërimi i ambientit, Apo të thamë figurativisht, e kam dërgjuar një thënje qysh kur isha në studimet e filozofisë në vitët 70 në Itali, në Rom, një shkenstari madhe djetar italian medici, aja atëherë pa të thanë me një mledhe ndërkomtare, i smuri i vërtet është toka, është ambienti. Prandaj ndaj, gjithësësi, ajo ka pasoja dhe natyra hakmerët, sepse ne me mentalitetin materialist, konsumist, hedonist, relativist dhe ateist praktik, ne përshkatrojmë po gjitha gjahë. Pra, pendir lidhni edhe me energji njërzorën në tokë, pra, pos faktoreve, si që është ndotja ambientit, janë edhe kjo energjia që po e thoni materialiste e njërzve në tokë, apo jo? Ne nuk po mendojmë për as para arsit, as pas arsit. Sigurisht për njerëzit që po jetojnë tani. Pa, e, mendoj se... Po e lidhni e, pra pandemin edhe me energjin njerëzora, apo jo? Pandemia e, sigurisht është edhe mund të jetë edhe pasoj e ndryshimeve globale që ka ndodhur në atmosferë, pra ndaj edhe në tokë. Por është edhe një enigme në aspektin shkëndësor që askush dërime sëtë se ka gjetur si me thanë burimin e saktë prej kësaj është kjo. Mm -hmm. Me gjithate, fakti se existon, na detyron që ne të mendojmë dhe të kryojmë qëndrime në saj. Dhe qëndrime duhet të jenë të asaj që i ka krejt bota. Mos të silemi por, uh, pa përgjërsi, po. por të i përmbahemi reguloreve që i përmbat krejt bota, si që është maska, pa. si që është distanca apo larkësia, dhe si që është higjena jo vetëm personale, por edhe familjarë. Me uh, gjitha te, pa. ne duhet të përbalojmë këtë gjendje me një shpres dhe siguri se e mira do të triumfojnë. Uh -huh. Dhe shta ta krasoj pikrisht këtë situatë me situatën para 2000 vjetët, kur lindi Jezusi dhe kur ka ndërhyjë. Thënë figurativisht, ne mund të themi lirisht se vakcina e asaj kohë ishte Jezu Krishti, sepse ajë u mundua të shëroj e t'i mjekoj plagët apo varet e asaj kohë. Po sot, kush jetë vakcina asefar. si pas jush në këtë kohë pandemije? Qka dhëtë jetë? Kush dhëtë jetë vakcina? Intervenimi i, i sotëm ishte dashur të jetë në vedisimin tonë. <coughs> sa largë jemi ne prej vetë vetës, sa largë jemi ne prej njëri tjetërit, sa na mungojnë vlerat dhe virtytet. Mm -hmm. E sidomos sa na mungojnë motivimet. Ta. Sepse po jetojmë shpesh herë vetëm për tash dhe këtu. Mm -hmm. Dhe ky kufizim kohor apo hapsinor po na kryon vegla apo objekte, e ne nuk jemi objekt apo vegel, por jemi subjekt, dhe si të til e kemi mendjen, apo arsyen, e kemi lirien, e mbi të gjitha e kemi zemrën dhe përcaktimin. Me gjitha të edhe pse në kohë pandemie, fatë mirësisht, themi ashtu, uh, komuniteti boten, ka të lekë në mbarë botën, ka pasur mundësin që uh, festën e kryshlindjeve, pra të vizitoj edhe kishën, janë bajtur edhe meshat, për dalim prej uh, festës Bajrami, ta marim shembul, kur të gjitha gjamit kanë qenë të mbyllura. Në gjasë pako është të uh, të kuptojmë se uh, virusi nuk njehë asë këmbë, asë gjumë, asë fejë, as as kultur, as kontinent, as shtet, aj, e, i ka te i kaluar gjithë kufit. Prandaj, ta kuptojmë ne se fati i njeriut dhe i njerëzimit ashtë i përbashket. Ta përmendi fjale në mrekulushme të imzat pjetër Bogdanit, fati i popullit tim ashtë fati im. Dheri kur ne do të mendojmë vetëm për vetën tonë, vetëm për familjen tonë, vetëm për rethin tonë, vetëm për grupin tonë, vetëm për partijën tonë, e nuk do të mendojmë për të miren e përbashkët. E përgjithme, për po, të përbashkët. Pra do të në ndimojnë, do të në zhojnë prej një klapijës po. në cilën gjindemi, që ta kuptojmë një herë për gjithmonë fati i njëriut dhe i njerëzimit ashtë i përbashket dhe pandemija me një mënyr i ka afruar dhe bashkuar njerëzit të, të cilet vetë vetë ju nuk janë as afur as bashkë me njerë i tjetën. Për dhe risa, po flasim këtu edhe tek përbesimin në zot edhe për kishat, cili është vlerësimi juaj, a mundet me qenë njëre u besimtar pa vizitu kisha? Si, a, mund? a mundet me qenë besimtar pa në kish? Pesimtari i ka dy elemente bazë, e, do me thonë, beson jo vetëm në egzistencen e Zotit, por mundur të jetoj me Zotin, të zbuloj kush është aje, qka kërkon dhe dëshon aje për i meje, dhe qka unë mund të dëshroj apo të kërkoj për i ti. Për një shë jemi besimtar tradicional, kanë besu të partë e mi, po besoj edhe unë. Dhe besimtari e verifikon apo e vërteton fejën e vetë në lidhje dhe në mardhanje me jetën e përdiqme me njerëzit. Prandaj, këtojnë edhe dy shtyllat të jetës dhe të veprimit të në nënëstëreze. Zoti, dashuri dhe vlau apo motra njeri. Kushtu i ka këto dy dimensione? a i mund të aquin vetë vetën besimtar, a i mund të besoj, por nuk jeton si besimtar, a që më pak jeton si i krishtar. Në fakt, për ndërlidhim këtë teme dhe me pandemin, pra kur nuk kam pasur mundësi besimtaret të shkojnë në shtëpinë e zotit, pra në, në, në kish, i kanë bërë të gjitha lutjet në shtëpit e tyre, të kështu që po i bje një farforme që nuk është e domazdoshme pa tjetër të vizitohet kisha, apo dhe gjamija, ose sinagoga tjera, nuk përmarim shembol vetëm Të objektet e, e grumbullimit, objektet e lutjes, objektet e rriteve fetare të kremtimeve Sigurisht se janë kisha për ne të kryshtere, për ne katolikët Apo gjamia për vlazrit të tanë shqiptarë musliman Por mos harrojmë se është një shëjtërore e papashme Edhe është ndërgjegja dhe shpirti i njëriotë ne kemi nevoj për hapsira, ne kemi nevoj për një komunikim të përbashkat drejtuar Zotin, kurse Zotin nuk ka nevoj për hapsira tona, por a ka nevoj për ndërgjegjen, për shpirtin, për zemrën dhe jeton tonë. Pra ndaj ne ju them besimtarve, rinë shpe, lutër Zotin në atë mënyrë si ta kushton dhe si ta do zemrë aty. Ti jeshë në lidhje dhe në prani me Zotin. Dhe mos e humb kërk kur këtë gja dhe mos mendo se prania e Zotit është kufizuse. Se prania e Zotit është mbikqyrse në kuptimin e kërcënimit ose në kuptimin e ligjit të regullës, të normët. Prania e Zotit është dëshuri. Pra ndaj, se kur i thëmë musafirit, kur të vinë, shliroju. A shtu duhet i thëmë edhe besimtarve, shliroje shpirtin në dërgjegjën të anë dhe jeto me Zotin, kryusin dhe shilbusin tanë. Po flasim për fejën me juve me qenë si u kemi në studio edhe jeni studiues i saj. është feja mund të konsiderohet e barabart me shkencën, apo është mbi shkencën, apo si s'pikon ju? Jo? Feja nuk e kundërshton shkencën, së kurse dhe shkencëa e mirë filët nuk e kundërshton fejën. Mirë po, shkencëa e ka një pik një kupizimë ku të përdorim shprejhjen e Ashtjefën Gjetovit, ma tanë nuk mund të kalohim. Se ashtë ana tjetër, ana transcendentale, ana e cila e te i kalon mundësien e arsyës e njëriut. Pra feja e fisnikronë, e bujaron dhe të ka i kalon shkenca. Po. Të cilin se ka spigu e shkenca të për te i jetës njëriu. Si? Të cilin nuk e ka spigu e po thëm shkenca uh, jetën uh, pas vdekjes. Shkenca uh, mund të jetë në shërbim të njëriu dhe është në shërbim të njëriu dhe si e tilë është mm -hmm. edhe në shërbim të fejes, por ajo nuk mund të jepë përgjigje përfundimtare uh, që është fati i njëriot. Kush jam unë? Përse jetoj unë? Kush e përcakton fatin e njëriot? Fati në njëriot e përcakton njeriu zbashku me Zotin, apo Zoti zbashku me njëriun. Varat krejt prej asaj e se a jemi në me Zotin partner, si që dëshën aj që t'jemi me përgjërësi, se ajna e ka dhanë lirien, dhe nuk donë që t'na i merë këtë liri. Aj dëshërën që liria jonë të na aftësojnë për orientime, për përcaktime, për vlera dhe për virtyte. Prandaj, ndaj, zoti dhe njeri ju nuk janë antagonist, por janë protagonist. Me zotin, njeri ju mund të jetë protagonist i jetës e vetë dhe të kënë për atë pjesë sa është e mundshme, jetën ndorë dhe vetë. Si po, të themi e dinë se qka da. Pse atëherë nuk janë njerëzit e barabartë? Nuk janë njerëzit e barabartë në tokë? Po shif, e, njerëzit e, janë të prirë shpesh herë të besojnë ma te për në fatë, ma te për në fatalizëm, ma te për në paracaktim, ma te për se në këtë njërë e shkarkojnë vetë vetën prej përgjërsis. Nuk mund të ikim në përgjërsis dhe të themi zoti apo dikush tjetër është përgjërsis. Përgjërsia është në rëndë parë e imja personale, pastaj është ndërpersonale, është familjare, është shëqërore, është kulturore e tjera. Prandaj, duhet të jemi njerës që e marrim përgjërësien. Në ndërni her në Apelçen të kemi rolin e fmiut, i cili e fajson tjetrin për të shfajsuar vetëvetën. është një loj psikologjike, por e cila para zotit nuk ka sukses. E pastaj, ku shë përsa këtonë? E jetën të themi ashtu pas vdekjes apo parojësën edhe ferin? Mbi të gjitha, vej pra tona dhe jeta jonë, Zoti në ka kryuar jo për të në ndëshkuar, jo për të në munduar. E kush në ndëshkon për vej pra tona? e keqja e ndëshkon vetë vetën, nëse dikush ka bë keq, dhe vazhdimisht ka bë keq, sepse ne jemi të kufizuar dhe jemi njerëz me tmeta, me mangësi, thanë në aspektin fetar me mëkate. Papa Francesco thëtë, gjithë ne jemi mëkatarë, por kërkojmë mëshiren dhe dashurin e Zotit. Dhe këtu duhet ju përkujtoj një njëjarë shumë të bukur që lidhët me shënjëronimin, Kur e kishte një dukje dhe kur Jezus i thot, qka po me dhuron për ditlindje në time, për kryshtlindje? Mm -hmm. Shëngjërënimi thot, po t'a dhuroj uratën time, ljutje në time? Thot pak është. Po t'a dhuroj zemrën time? Pak është. Po t'a dhuroj jetën time? Jezus i përgjithet pak është. Thot të dhurova të gjithë shka, shka mua zhët jetër, uratën të dhurova zemrën të dhurova, jetën të dhurova, thot, o Jeronim, mi dhuro më kate të tua, që unë të dhuroj mshiren dhe dashurin të të. Prandaj, zoti është i mshirshëm dhe i dhimshëm, nërsa njëriu një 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 nuk e refuzon kategorikisht dhe përfundimisht mshiren dhe dashurin e Zotit. Prandaj, s'kemi nevoj të kemi droj për i Zotit, për duhet të kemi dashurin. Mm -hmm. Kjo për bjen një farë formë e këto që e spigua që e edhe një farë loj karme të themi ashtu me që e se tatë. Këto që e spiguat ju, për i bjen që e një farë loj karme, pro atë që farë ne e bëjmë vej pra në fund përgjigjemi për, për to. Ate që ka ne e bëjmë edhe ate që ka ne jemi, ashtë një përgjëtësi dhe një faktor edhe i trashikimies, edhe i edukimit, edhe i kulturës, por mbi të gjitha ndërhyjnë elementi i përcaktimit dhe i liris tonë. Dhe, sigurisht se është edhe faktori i të tjerve, e mbi të gjitha faktori i zotit. Pra nese dëshojmë të adim kush jemi ne, jemi trashigimi të asaj që ka kanë qenë të partë e tanë, jemi fryt i asaj që ka ashtë familja bota e sotme për ne shqiptarët, shqiptarët, por elementi tjetër shumë i rëndësishëm është jemi edhe atë që ka do zoti. Përëndaj, këto tri elemente të trashigimies, të edukimit, të përcaktimit, të orientimit që i kemi komtar, fetar, ekonomik, kulturor, shpirtror, shoqëror, moral, ndërkyjnë edhe faktori tjetër që është faktori i Zotit. Ne shpesh herë e përjashtojmë faktorin Zotë, dhe shpesher e përjashtojmë faktorin hereditar apo të trashigimis. Dhe mendojmë se jemi një element. Njëri është halk. Pra ne ndëshkuemi edhe në tokë për vepra tona, edhe gjatë jetës në tokë, jo vetëm pas vdekjes. Gjësësi pasojat mërë vetëm këtë aspekt apo këtë parim moral dhe shpirëtërorë. Asë një njerin botës mund të bajkeqë dhe të ndi vetën mirë, se mm -hmm. e brenë ndërgjegja, shpirëti dhe anas jeltas, as një njëri në bot së mund të bëj mirë dhe të ndi vetën kërë. Shprandaj, ne kemi peshojën, e kemi kanare në Zotit, në ndërgjegjën tonë, në shpirtin tonë, cilëmi si pas kësaj. Ata që ka uh, Jezus i si beri vetë dhe thutë, uh, dhe është një uh, parem argumentum më hominem, që ka ke dëshirë që i tjerë të bëjnë ty, bëjnë ju edhe ti tjerëve. Që ka të gëzën ty, me gëzën edhe mu që ka të piklon, ty me piklon edhe mu, pra nisu prej vetë vetës. Me qenë se ju kemi këtu në studio dhe jeni studius, në fakt, shumë i thellë i kësaj qështje, si do mos pra për finë, po flasim për Zotin, e thatë edhe më herët që Zoti është dashuria, dhe të të Zoti është i mirë për të gjithë dhe natyrisht i ka më shirë. Si s'figoni ju përsonat të cilet lindin me aftësit kufizuara vinë me sëmundje, apo edhe sëmundje të ndryshme, për marim shambull të këfmit. Për para se të përgjizim konkretisht në këtë pytje, unë duhet e themë se parimisht në duhet të idalojmë dytëri elementet e besimtarit. E kemi besimtarin tradicional, si thash, si që kanë qenë të partë e mi, ashtu jam dhe unë e kemi besimtarin personal i cili mundohet e, që personalisht të besojnë dhe të jetojnë dhe kemi e, fejen e, e bashkësijës apo të komunitetit. Mm -hmm. Ne duhet të kalohim prej tradicionales në pa. personale dhe prej personales në komunitare apo në atë të bashkësis në bashkëndarjen e asaj qka ashtë jeta dhe janë parimet e përbashta. Ne kemi shumë njerëz të cilët Tradicionalisht thojnë jom besimtare Kemi shumë njerëz të cilët Thojnë punë për mu Ashtë feja Dhe e mbajnë për veti dhe e ka një qëndrim personal Kemi pak besimtare Të cilët e bashkëndajnë Elementin tradicional Elementin personal Me elementin e bashkësijës Apo komunitare Pra ndajnë a nevojitët një filtrim apo një pastrim shpirt në orë që prej tradicionales të kalojmë në personalen dhe prej personales të kalojmë në atë që ka është komunitare apo e bashkësis. Se pa këto tri elemente, në nuk mund të flasim për religiositet apo për fe. Duhet të adim për cilin element për flasim. Nëse flasim për fe në tradicionale, është një që është e tjetër. Nëse flasim për fejnë personale, është një trajtim tjetër. Nëse flasim për fejnë komunitare apo të bashkësis, atër është, janë për masat tjera. Mm -hmm. Dhe, të kthejmë edhe njerë të këpytja, uh, përsonat të cilët lindin me së mundje, si spjegon feja kryshtjera? Personi... Uh... ose edhe ndasit të marim shembul të varfërit dhe të pasurit? Po, uh, personi uh, lind me një, rrëth me një ambjent për prinderve, nanës dhe babës. Dhe normalisht se atëhere e, e ka atë atmosferë, atë ambjent, atë edukim që paka shumë e kanë edhe prinderit që ashtë në pytje me jetën, në pytje me familjen, në pytje me fejen, në pytje me kulturën, në pytje me gjungën, me shoqërien, me gjithë shka. Një fëmi që lindë në familje shqiptare, nuk e mësën gjuhë në anglishtë, për e mësën shqipër, pas taj ma vonë, nuk mund të mësën edhe gjuhë tjera. Por, njëriu nuk është i definuar dhe i përcaktuar që të mbesë vetëm në gjirin familjarë. Si kurse fmi u lindë prej kërharorit të nanës, ashtu mund të lindë, është lindja e dytë prej kërharorit të rrethit, të, të ambientit. Po një farë forme i fëmi cili po lindë me aftësit të kufizuara, atër po i kufizuot jeta dhe ka në një farë jetën edhe të themit programuar ashtu? Ne nuk mund t'ja uh, kufizojmë as kujt uh, lirien, të drejten e përcaktimit dhe të drejten e orientimit. Mund t'i themi kush jam unë, mund t'i themi si jetoj unë, dhe pse jetoj kështu, mund të arsitojmë, por askujt, unës mund të thëmë, unë një model për ty dhe ti jeto si jetoj unë. Sepse atëherë, kështë të me qenë e, ndërprerje e asaj që ka ashtë personi, që ka ashtë liria, që ka ashtë përcaktimi, që ka ashtë orientimi, që ka ashtë personaliteti. Mm -hmm. e, ne duhet të qmojmë, të nderojmë dhe të pranojmë personalitetin e sejtë cilit njeri. Ashtu si ashtë, jo ashtu si duham ne, në shpesh herë e, edhe shoqërimet edhe miqasit edhe bashkëpunimin e bajmë në bazë të një intuite ose në bazë të shijës se me si unë, fletë si unë, jetonë si unë. Atëherë, që ka bajmë? E përshpejtojmë unin tonë, e projektojmë të tjeret. Ta. Dhe në që me pas një uh, komunikim dhe një personifikim edhe me të tjeret në bashkim kryohët dalimi dhe në dalime kryohët bashkimi. Për duhet të mësojmë këtë artë, ashtë arti i muzikës. Një za është i bukur, kur janë dy zara, ashtë edhe më bukur, kur janë shumë zara, ose orkestran, a, mu mund të me polqen një instrument muzikor, por i, së duhet të përja shtoj instrumentet tjera, tjera muzikore. Pra ndaj, ose një kopsht të lulleve, Më më përqen një njërë, ose më përqen një aromë e një lullës, por nuk duke të përjashtoj njërat dhe aromet tjera. Jeta është e bukur pikrisht, pëse jemi të daluar, të ndryshem, po. por edhe jemi të përbashket. Po. Këtu është bukuria e jetës. Jemi të ndryshëm, apo të daluar, por dhe jemi të përbashkët. Po, e, për diri sa po flasim edhe pak për fen, do të ndalime të në spigonis për djallin, a është nga tres, a është në fakt shkaktar i nga tres avën të kë. Nana Tereze është një personalitet që i ka kaluar gjatë jetës e saj gjithë kofit. është personaliteti i parë, jo vetëm në historinë e tërë, kryshtërimit, për edhe në histori në njërzimit, që ka arrit diçka, që ka s'ka arrit askush. Ti afrojnë, ti bashkojnë, ti vlazrojnë elementet e ndryshme komtare, fetare, kulturore, gjinore, deri edhe kastore, që ka në indi, janë 2.500 vjetë, apër 3.000 vjetë, që kastet kanë qenë të ndara njështë, edhe s'ka pas kurfar komunikimin mes të tyre. Pse dhe si e ka ba aja? E ka ba me fuqien e fes dhe me frimzimin e dashuris. Atër që e thash, për nana Tëreze, zoti asht dashuri. Uh -huh. Dhe kjo dashuri kalon në përdimensionin e vlaut apo motrës njeri. Nana Tëreze thëtë, ashtë e kotë të thësh e dua zotin nëse nuk e do, nëse nuk e shërben, nëse nuk e nje, nëse nuk e pranon në tjetrin. Prandaj, këto elemente e kanë banë në nënën Tëreze një uh, personalitet unik, jo të rralë në historinë e njerëzimit dhe në historinë e kryshterizmit. Ta është dimensioni tjetër që në nënënën Tëreze është murgesh katolike, që në nënënën Tëreze tëtëmët vite ka qenë uh, të motrat e Loretos si motrat Tëreze, si profesoresh, si drejtoresh e shumë shkollave, që nana Tereze e braktisë këtë regull apo këtë urdhër të murgeshave, me urdhrin hynor të duhet të dalesh që të shërbesh të varfërit në dërmate varfër. Dhe nana Tereze atëhere e filloj një avantur unike që është jeta e saj, që është themelimi i misionareve të dashurisë dhe shumë dejkve tjera, dhe është një mërkulli, edhe sot kjo mërkulli vazhdojnë. Motrat e Nana Stereze në krejt institucionet, jo vetëm në indi, në kalkut, po në botë, më varën prej dy elementeve, prej provanisë së Zotit, provania Zotit dhe më thonë Zoti kujdesët, për vepran e vetë, për njeri unë. Me gjitha të, të e dim që bamirësis. në tokë nuk existon vetëm dashuria, pra nuk existon vetëm gjerate bukra, por existon edhe keqja, e që shpesh herë edhe nga fetë është personifikuar si me djallin, pra pytjen që bëra më herët. A existon a dhe a është, do të thotë, shkaktar i nga tresave në tokë? Ne, ne si të kryshtër i kemi e, kriteret e, e vlerësimit historikë, që asaj që ka janë njerëzit e shuar dhe të daluar të kishës katolike dhe të fese kryshtere. Ata që janë daluar në virtyte, feja, shpresa dhe dashuria, dhe ata që janë daluar në veprimtari dhe kanë dërmarë diçka që është e jash zakonshme në shpirtin e frimzimit hynorë, atëhere bahat një procesë i hullumtimeve të nivellive të ndryshme mos të shkoj, deri të vjen të lumturimi, pastaj shajtrimi. Shajtrit apo shajtreshat e kishës katolike janë model, ftes dhe frimzim mundësi për ne, që ne ti përngjajmë. Normal që unë nuk jam dhe s'mund të jam si nana Tereze. Për nana Tereze, mund të jetë dhe është për mua frimzim e jetës dhe frimzim e veprimtarisë. Mështë të harrojmë atë përësit në mrekullushme që ma ka dhanë në Tereze, dhe që unë duhet ju e thëmë sot atyre që në përcjeldin. Na Tereze dhët i ke e ke dorën e djathë dhe i ke pesë gishtrit. Sh e ma mori dorën dhe më tha shikoj, e tha shos dora ibe, s'kam nevojë me tha shikoj, për ditë e shos. Jo, jo, tha, nuk është lojë. Por e të shka shumë serioze. Shikoje dorën të andë dhe gishtrit e tu. Dhe bërja vetë vetës në gjdo fillim të ditës, gjdo të bëj sot për zotin. Dhe i ke edhe një dorë tjetër, dhe i ke edhe pes gishtrit tjerë. Gjdo të bëj sot për njëri jonë. Binaret e jetës dhe të vepër e se në nësë të reze kërë qenë këto. Po të pëqmi ne vetë vetën, dhe po të silëshim ne në një përgjërsi të dy Zoti dhe njëriu, njëriu dhe Zoti, si shka banë anë të reze, që si ka nda kur, dhe për atërsyje ashtë e madhe e mrekulushme dhe shajte, jeta jo do të ishte ndryshet. Por ne shka banë, e qka bajmë, e coptojmë jetën pak për muë, pak për ty, pak për atë e tjetërin, copa, copa dhe në fund dhe jemi edhe ne të coptuar apo të ndërmuar, sepse e kemi humbur integritetin dhe personalitetin bazik të njëriot. Pra ndaj, ta rekuperojmë vetë vetën, që unë kam thanë figurativisht shpesher dhe duhet ta përsëris, jo simsim, -sim, unë jam një vla i vogull para vlezërve dhe motrave të mija të i du, i qmoj dhe i nderoj. Ti kthehemi vetë dhe ti kthehemi të vërtetës. Kur kush nuk po të mëson, as do në ljushi kush je ti, qka do ti dhe si Por, do ti. Por, po të thamë vetëm vlazërisht, ti esh vetë vetëja. Mos e të ratëto vetë vetën, se kur të ratëtojsh vetë vetën e të ratëtove krejtë botër. Pa. Do të shumë të një fotografi tjetër, dhe do të komentojmë. Natyrisht që përën të rezën do t'i këthemi për sëri bisedës, është figura e Gjergj Kastriotit Skëndrbeut. Si e vlerëson ju figurën e ti? Gjergj Kastriotit Skëndrbeut, për mendimin tim, e, ishte mbi të gjitha një njëri i shkencës, i kulturës, i artit, një politikanë shumë i shquar dhe i daluar i dorës parë, një vizionar, do të thëja një profet që e pa se populli ka ardhër gati dheri të vetë shkatërimi apo shkatërimi dheri të humbja e asaj që ka ashtë identiteti dhe personaliteti i gjungës, i traditës, i kulturës, i qytetrimit, i fejës, parve. Dhe Gjëshka Striotis këndërbeu e ka ba një këfim madhor, që në rënd të parë ka arrit principatet arbrore, ti bajnë që t'jen kry për krye, ti motivojnë, dhe ti vlazërojnë dhe ti bashkojnë. Edhe pse ishim të kërcnuar dhe të rezikuar prej sundimit turko-otoman, principatet kanë luftuar njëri me tjetrin. Gjergji ka thanë, Jemi vlazër, jemi një. Dhe duhet të jemi një. Dhe ka arrit diçka në kryimin e shtetit arborë, në vlazërimin gjithë shqiptarë, të dëshmojnë dhe të tregojnë se vlazëria, bashkimi, është fuqi e pathyshme. Dhe i ka treguar, jo vetëm përëndërisë turko-otomane, por krejtë përëndimit dhe botës, qka do të të thëtë një populli vogëllë, i blazruar dhe i bashkuar në vlera dhe në virtyte. Pra ndaj, unë gjelëqin e shohë më te për në prizmën e kësaj, paja më huë strategjin e mrekulushme që e kishte. Gjelëqin i përëndjanë historisë e mojësiut. Unë e, e kam qujtë mojësiu i ditëve tona. Pse? Edhe mojësiu që i bartur si fmi e, në Egyptë. Edhe Mojshiu të faraoni arriti të jetë dhe figurat ma të afer të mm -hmm. faraonit dhe t'i ketë gjitha privilegjet. Pa. Por Mojshiu nuk ishte egoist, nuk ishte karierist, nuk ishte egocentrist. Ai e dashi ma të e për popullin dhe vetë se sa vetë vetën. Pra e ndaj iku prej faraonit, rezikoj vetë vetën për të ashpetuar popullin. Këtë si gjaka, gjaka ba dhe gjërë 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 që ditërisht, mm -hmm. sot pëndodhin disa procese të cilat e, përmendimin tim janë krejt të pakuptim ta. Pse nuk kemi ne historian të mirëfilt shqiptarë? Sepse shqiptari historin e pret i ka gërshan të veta, bas të shieve, bas të bindjeve që i ka. Historia është faktologi. Dhe fakti që ka ka ndodhur dikur, Nuk është që mua me pëlqen apo nuk me pëlqen. Deri sa shqiptari nuk lirohet prej asaj që ka janë shijet dhe që ka është gjendja aktuale e sot me kur nuk do të kemi historit e mirë fillt, pra nda historia e Gjersh Kastriotit është një qortim, është një vrejtje, ishte da ashtë jetë një frimëzim për ne, që të jemi të vlazruar dhe të bashkuar, se vetëm kështu mund të kemi të mirën e përbashket. Mashtrohemi, rrahemi dhe bajemi pre e shumë kujtë nëse ne jemi të ndarë, nëse jemi të përqarë dhe nëse sej cili me ndonë vetëm për veti, mm -hmm. vetëm për familje, vetëm për grupin e vetë, vetëm për parti. Partit tona jënë bërë partitizëm, e kanë shëndru dikur, kanë shenë të ndarë me fisë, fiset sot në i kanë zamensu e partit, partit politike. Të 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 politika. <laughs> po. Pra ndaj, Gjergji është një figurë madhore, një figurë emblematike, një figurë karizmatike, pa. i cili edhe sot në fletë, në thretë dhe në qërtonë. Ku jemi ne dhe a jemi në kërkim të mirës e përbashkët dhe të vlazëris e të bashkimit. A ka qenë unifikues i fes të këshqiptarët Gjergjë Kastriotis Këndërbeu? Gjergjë Kastriotis Këndërbeu ka qenë njëriu dhe elementi më unifikues se si thash më parë. As para ti, fatkecisht as pas ti, s'ka arrit që shqiptarët të bëjnë të takohen, të afrohen dhe të bashkohen. Thënja e ti, lirin nuk u asola unë, por e gjeta në mesin tuaj. Kjo do me thonë parafrazim, vlerat, virtutet, jetën, parimet, qëndrimet, i gjeta në ju. Pra ndaj, ne duhet të jemi njerëz të prirë, të kërkojmë dhe të gjajmë gjerat që në bashkojnë, që në vlazrojnë e në shëqrojnë. Pas të jemi ata që kërkojmë qime në vejë, si thotë populli. Sepse, atëherë do të nga të rohëm gjithmonë dhe me egoizëm, me egocentrizëm, me karjerizëm, me bajraktarizëm. Kjo është bajraktarizmi modernë i partive. Se cili me ndonë se është ma i miri. Se pa. cili me ndonë se uh, ka të drejtë, Ne kemi të drejtë të jemi vetë vetë ja. Uh, populli Por... shqiptarë gjithmonë është shquar për tolerancë ndërfetare, uh, sidomos në Kosovë. Si e vlerësoni sotë si është? Toleranca fetare uh, e ka uh, një uh, bazament, e ka një trull, të themi figurativisht, uh, të ma pahershëm, që është vlazria gjithë shqiptare në rrimet e feve nuk kanë cënuar atë që ka është elementi i përbashkët, që është vlazria gjithë shqiptare. E tash, elementi tjetër është se jemi monotoist, të me thëmë besojmë në një zotë, elementi tjetër është që në përmes komtarës, ne mund të begatojmë komtarën edhe me elemente fetare, dhe si të tjilë të jemi në dialog ndërfetar dhe të jemi shambull për të tjerë. Në qofë ka diqka për të transmituar në bot, ashtë vlazria gjithë shqiptare. Jo toleranca, për vlazria që ja shumë më tepër. Mm -hmm. Sepse unë, kur, në asë një ambjent nuk e kam di vetë vetën i huj, shpresoj dhe uroj që asë tjertë më së të ndinë kun vetë vetën mm -hmm. të huj në mesin e shqiptarve. Jemi shqiptarë, dhe si të tjil vlezër dhe motra. Jemi besimtar dhe si të tjil pashtu, jemi në kërkim të dialogut në dërfetar krishtëro musliman apo muslimano krishtëro. Do të fjasin tani edhe njëherë për nën Terezen, do të shumë edhe fotografin në ekran, me qenë se si ju keni studuar jetën edhe veprën e soje dhe në fakë keni botuar rëtë 17 vepra, kushtuar jetës dhe veprës nën Terezes. E dim pra që kjo është një prej... Um, njerëzve më bë mirës në botë, themi, por qëfar konkretisht ka bërë për Shqiptarët? Qëfar ka bërë konkretisht për Shqiptarët? Sa i ka ndimu popojnë në Shqiptarët? Ka bërë ma shumë se gjithë Shqiptarët së bashko, sepse në rend të parë, ajo e ka pas si refren prej papës, kryetarëve të shtetëve të bashkuarët Amerike, kombëve të bashkuara, ka dhe që ka takuar, ka thënë, ju duhet të bëni diçka për popullin tim shqiptarë. Dhe ka thonë, ma vorën, ju duhet të bëni diçka për Kosovën, kur hym në krizë dhe kur nuk dihej, apo mbjetojmë ende. Këtë gja, e vërtetoj edhe indjeri Kofjanan, i cili tha, sa saher jam takuar me papën Gjërnë Palin e dytë, tem e pashmangshme, ka qenë populli shqiptarë dhe Kosova. Dhe kërë pëtën pse dhe si papa, sepse Nana Tereze ishte vazhdimisht e informuar atëherë për i peshjit tonë të ndjerë im Zotnik Prelës. Pra ndaj halë ka është kjo. Im Zotnik Prelës ju ka drejtuar gjitha istancave. Evropiane dhe botrore. Gjdo gjatë që ka ndodhur në Kosovën tonë prej e, vitit 89 të, të, të heqës e autonomijës, a i ka shkruar dhe ka referuar. Dhe për papës kemi arrit të internacionalizojmë qashtjen me një figurë madhore, papën e ka informuar i përshkvi me shkrime dhe nana Terez drejt për zdrejti. Mm -hmm. Këta e vërtëtoj edhe... Gjithat, Këta e vërtëtoj edhe Klintoni kur shkoj të vorri, kur e kreu mandatin e prezidentit, shkoj të vorri dhe ndajti ku 25-30 minuta. Ledzoni memoaret e Clintonit dhe kur shkoj atje, ju tha për cjeljes me lenin vetën. Mm -hmm. Ndajti për një kohë, u shoqru, para varet, u lut, din ajtë qka ka ba, dhe kur doli i than, zëti prezident, ka që gjatë keni ndajti të vorri dhe si i kalot, ta shumë mirë. I thash në nëstëreze, A manetin që Makëllian e kam krye. Tash lutë zotin për Amerikan dhe për familjen time. Kënë është dëshmi, ma te përsebinë se, se, se kushë e ka levizë. Amerikën, ose kush e ka levizë botën. Pra ndaj, ne në anën të ne kemi pas një avokatët të mrekullushme të qashtjes komtare, shqiptare, në përgjësi... Pra përthoni që mos... në Tereza të ka ndiku tek Bill Clinton dhe Amerika që sot të që Kosovat të shlirohet? Ju e keni librin tim të fundit, e kam në zemër popullin tem shqiptar, në Ta. cilin unë kam uh, dokumentuar me gjasht intervistat e saj, dhe me fjalë dhe me gjestet që ajo i ka than, i ka than dhe i ka lan. <coughs> Testamenti shpirtëror i nanës të për popullin shqiptar ashtë mërë në pajtimit të gjacheve, pa. mërë në elementet e tjera, dramën që e kemi përjetuar në nana të ka qenë gjithmonë e pranishme. Kuptohet në stilin e nanës, ajo s'ka mund t'i thot as klintonit, asë bushit, asë dikuj tjetëri, mërë një arbët dhe luftoni dhe shkatëroni një serbet. Por stilin e nanës, ka thanë, ju duhet të bëni. Për ju të regoj vetëm dëshmien e njëndër njerëzve, që përse afërmi më ka të reguë, se shka i ka ndodhër e, administratori kushnerë që është administratori i dytë i komëve të bashkura për e, Kosovën që ishte atëherë në administrimin ndërkomtarë. A i me tha, ishim në Gana, në një aeroplan dhe një suhi rëzikon të fluturimin tonë. Gjithë ne ishim të të dhe të friksuar. Në aeroplan e vetë person e qëtë ishte në Ana Tereze. Dhe në tha, mos u frigoni, asë gjatë dhe të ndodhë. Dhe fatë barësishtë aeroplani zbriti atëroj, dhe në fund në la Tereze mu drejtu mua dhe më tha, zotëri, edhe ju duhet të bëni diqka për popullin tim. Për marrën time, tha, unë nuk e disha për cëllin popull po fletë, kam mëndu e gjithë se është indiane, e indisë, mm -hmm. dhe i kam pytë bashkëpuntorët, E pëse më thutë Nana Tereze, që ka thutë? Tha, jo Nana Tereze, nuk është e indizë, për është shqiptare. Atër i ka më thënë Nana Tereze, e që mund të bajë unë? shka ta thot, shpirti dhe ndërgjegja. Dhe kur e mori shpërblimi Nobel në vitin 2000, dhe ja bam një fest edhe në Prishtinë në Kosovë, aja të herë e tregoj këtë në gjarë dhe tha, para sa viteve në La Tereze e paska para pa, si unë do të vi si administrator, ta bëj një shërbim diplomatik për shtetin e ri të Kosovës. Pra ndaj, në nanën Tereze, ne kemi pasur një përfaqësuse, ashtë të dignitet shme, ashtë qëllë si universal, kur ti thësh dikujna, jam i popullit të nënës të reze, atëhere hapën gjitha mundësit. Fatë barësisht, mërgata jonë në nënën të reze, e ka gjetur një dignitet dhe personalitet. Dhe fatë barësisht, shumë bashkat dhe tanë, sot e ndinë vetë vetën mirë. Dikur kanë qenë si maca në nësofër. Dresa sot thojnë, edhe unë jam shqiptar apo shqiptare si nana Tereze. Kjo është këthimi i dignitetit të dikurshë. Me gjitha të pavarësia e Kosovës të shpalur në vitin 2008 dhe deri më sot ende Vatikani nuk e ka njohur pavarësi në Kosovës. Cilë është mendimi juaj? Nuk e ka njoftë vetëm formalisht si shtetë, se Vatikani e, i ka dy elemente, segmente. Vatikani e, a, si seli e kishës katolike, dhe e papës dhe Vatikani si shteti jasi. Pa. Sa i përket uh, se lijes, sa i përket papës, edhe papa Gjon Pali II e ka ban vizitën e ti në 93. të parën në Shqipri dhe i ka këthyje, hirarkin i ka emruar 4 përshkvit, edhe papa Francesku e ka ban vizitën e parë uh, në Shqipri, uh, në Mezdhej, në Balkan dhe në Evropë, uh, dhe i ka shpal të ljumë martiret e shqiptarën krye me Vincenz Prenushin, papa Francesku e ka ba edhe ngritin e i përshkvijës tonë prej i përshkvijës e Kosovës, i përshkvija Prizren Prishtin, si kurse janë i përshkvijët në mbarbotën. Pra ndaj, nga aspekti fetar, ne jo vetëm që jemi në regull, po jemi... Aspekti fetar po, por, por në aspektin shtetëror juridik. Por, aspekti shtetëror është aspekt diplomatik dhe aspekt politik fatë këtësisht këtu, jo vetëm ndaj Vatikanit, por edhe ndaj botës e, e, kemi shumë mangësi dhe kemi shumë zbrasti. Politika, e, shteti, diplomacia e Kosovës duhet të bajnë pjesën e vetë. Vatikani atër me siguri të krye me papën Franceskun, a bëjkot dhe tjetër dhe të bajnë pjesën e vetë. Por pa e bënë një pjesën tonë, s'kemi të drejtë të presim që bota të bajnë pjesën e vetë. Unë mund të thëmë vetëm këllë gja se ne si shqiptar katolik, ju vetëm jemi të pranuar, por jemi edhe të privilegjuar për i papës Franceskut, për gjestëve që i përmena, esa, esa, e sa e sa gjestëve tjera. Në në të reze, në gjdo hapë, kur ishte edhe po toni, në shku... Vetëm komuniteti katelik shqiptar që jeton në Kosovë është i privilegjuar për i apo jo? Kur ishte e, papa prej Bulgarijës në e, shkup në vizit, a e bani një eloqi praktikisht foli kryë këput për nalën të reze, mm. sepse e kishte ban vizitën për të vizituar vendin ku ka lindur dhe ku është rritur ajo. E, politika e ka aspektin e vetë dhe ne aty nuk mund të përzihemi, diplomacia e ka aspektin tjetë. Ne jemi në shërbim nëse kërkuat prej nesh diçka që të bajmë në këtë drejtim, ne jemi munduar si para luptës, si gjatë luptës, si pas luptës, të jemi pjesë për bërse e fatit e këti popëli. Nuk jemi tërhequr kur, e, nuk e ju kemi friksuar as kujt, e kemi nda fati i popëli tim është fati im, ka shenë moto e Bogdani dhe është moto e kishës katolike. Pra fa i mbitet, po thoni, tek betet. politika e Kosovës. Politika edhe diplomacia e Kosovës thash fatkërësisht jo vetëm ndaj Vatikanit, por edhe ndaj shumë vendeve tjera, mm -hmm. edhe mikër që nga kanë njohur uh, qalon si dukët, sepse është edhe mishme ku një shtetë të ka pranuar dhe e tërhek pranimin. Ta. Dhe ne duhet të shtojmë pytjen pse, pse për ndodha jo. Ja? Po shofim skenën e mbrenshme që je kemi, ne jemi pikepes, nësë po arrim edhe para dialogut për e, me Serbien, e, me ndërmjëtësimin e Amerikës edhe të bashkësisë Evropiane, të kemi një qëndrim të përbashkët. Cka kemi të përbashkët të esat? Mund të thebi, kemi të përbashkët vujtjen, kemi të përbashkët të historien, për cka është të përbashkëtja të Ku është këtu e, shkenca, kultura, arti, akademia, ku janë këtu partit të cilat duhet të bajnë një planifikim parimor, pika e parë, pika e dytë, pika e tretë. A kemi t'i qka apo s'kemi të përbashkët? Kemi shumë me ndojtë të përbashkët, shumë ma te për kemi të përbashkët, se ajo qka na dalon, mësadarë zoti, qka na ndanë e na përqanë. Por duhet të kërkojmë, ne po na mungon urtia e bisedimit, dialogut dhe komunikimit. Nuk mund të kryohet vetë uh, me uh, utopi, vetë me andrime, vetë me intuita bashkimi. Bashkimi kërkon punë, kërkon bisedim, kërkon dialog, kërkon komunikim. Dhe në bisedim, dialog, edhe në komunikim, gjithë në gjithë dhe gjithë Nuk mbyllën kur gjitha dyrtë. Në panë. Gjithë kanë i derë e cila mund të hapët dhe në cilën mund të hymë edhe ne. Kërëmi këtu tek politika, me gjdo musafir ftuar në emisionin personale, në fund të emisionit komentojmë fotografi pra figurat politikës në Kosovë, kështu do të bëjmë edhe me juve, do të shumë fotografinë e parë për sonte dhe do të akumentojmë. është ishë presidenti Hashim Thaci, cili është mendimi apo vlerësimi juaj për Hashim Thacin? Shumë edhimshme e, dhe shumë të rënditë se për mua personalisht, mendoj e, edhe për besimtare tanë, mendoj edhe për popullin tonë që ata të cilët rëzikuan gjithë shka prandaj edhe jetën dhe luftuan për mbjetes. Sepse e, lufta e uqëkës nuk ka qenë një luft e pushtimit, nuk ka qenë një luft e përjashtimit, nuk ka qenë një luft e sundimit, nuk ka qenë, ka qenë një luft e mbijeteses. U që keja, unë e kam definuar është njëriu i cili nuk dëshërën para nanës, para babës, para vlaut, para motrës, të vritët, të dhunohët, të keqë trajtohët, por dëshërën që të vdesë nëse është nevoja, por të vdesë si luftetare. Pa. Të luftojnë me thëjë, dhe të luftoj me dhëmpë, se ne s'kemi pasur as strategi, s'kemi pasur as armatim, s'kemi pasur as ushtëri, as polici të mirëfjell. Pra ndaj është një levizje gjithë popullore, u bitë dhe bijat e popullit tonë dolen për të amprojt dignitetin dhe për të amprojtur lirien e një popullit të në përkambër një popull të përjashtuar, një popull të mëllëkuar, një popull që dënin të banin pastrimin etnik, shprejhje e të mërshme, si kur ne të ishim të ndyt, pra ndaj duhet të në largojnë që tjerë të jenë të pastar, ose të shparostjes, ose të përgjysmimit. E tash, qashtja e, e gjukimeve të ndryshme, ajo është qashtje që nuk në përket të ne. Unë mund të themë personalisht si domlur Gjergji, me dhimbjet e madhe, por edhe me lutje dhe me shpres për cilë në gjarje që ka ndodhur edhe prezidentit ton Hashim Thachit edhe luftetarve tjerë dhe shpresoj dhe uroj që këta të din të mprojnë vetëvetën në rënd të parë, të mprojnë luftën e cila për shumë që ka qenë shajte, edhe pse lufta e, kur nuk është zidhje për është një mjetë për të ardhur dhe rritet zhidhja. Edhe vetë papa Francesco, në vërtet, Gjon Pali II, kur ka qenë në pjytje ndërhyrja e Natos e, në Kosovë, ka thanë se për një të keqe më të madhe, që është shparosja, që është shpërngullja, që është rënimi dhe shkatrimi një popullit, mund të përdorët edhe një kirurgji. E, lufta të krasojmë figurativisht, është kirurgji. Së kur mjeku i cili thotë provumë kështu, së shkoj, provumë kështu, së shkoj. Në kam mëjtë edhe një mjetë. Kirurgjia, po. të shofmin, a nëse po. mund të shpetojmë. Kirurgjia mm -hmm. e cilin e ka ba, u që këja ka qenë një kirurgji për të shpetuar qenjen ton njërzore dhe komtare, shqiptare, veçantin e Kosovë. Po, do të kalim të e këfotografia tjetër, është Ramush Haradinaj. Si e vëllërsonin figurën e ti? Unë qëmoj në nëroj dhe dëshoj që jam me gjithë ata që janë të vullnetit dhe të zemrës e mirë. Dhe gjithëmonë kërkoj pikat e përbashkëta. Pra ndaj nuk kam armikët, nuk kam kundërshtarë, por kam miqë, kam bashkëpuntorë dhe kam vlezër apo motra kudo në Kosovë dhe në botë. Dhe e, ndihem shumë mirë, kur jam me të gjithë, sepse nuk kam asë gja, asë shka të shes, as shka të blej. Pa. Unë e di se kush jam, unë e di se qka dua, unë e di se si dua të jetaj. Dhe këte mundohem të baj me jetën dhe me shërbimin tim ndaj Zotit, ndaj kishës katolike dhe ndaj popullit tim Shqiptar. Kalim të e këtografia e fundit për sonte, që është Albin Kurti. Thash, e, ma... për mua nuk ka ashtë të përjashtuar, ashtë të privilegjuar, e, se cili mendon dhe dëshon të bëjmë diçka të mirë. Nara Tereze thashte të bëjmë diçka të mirë për e, Zotin dhe për njerion. Edhe unë, gjdo njeri i vullnetit të mirë, gjdo njeri që e ndinë vetë vetën se është njeri, se është shqiptarë, ka të drejt të ngarojnë dhe të dalin në gara dhe të paracesin përcaktimet, orientimet dhe zgjidhjet e mundshme. Funi funit, populli është ai i cili zxedh dhe i cili vendos. Gjdo zgjidhje, populli është, fjallë latinë e thotë, vox populli, vox dei. Zëri i popullit është zëri i zotit. Dhe ne i përmbahemi këti parimi, që zëri i popullit është dhe duhet të jetë edhe zëri i Zotit. Prandaj, kemi bashkëpunuar dhe do të bashkëpunuim me gjdo qeveri, me gjdo pushtet për një qëllim. Qëllimi ju nuk është sundimi, qëllimi ju nuk është kërkimi i privilegjeve, qëllimi ju në është shërbimi. Ta shërbim Zotin, ta shërbim popullin, ta shërbim kishën, ta shërbim gjë njeri, që ta ndinë vetën mirë. Ne jemi mirë, atëherë, kur populli yn, kur kisha jon është mirë. Më lërëmë të falendëroj shumë për kohën që keni gjetu, të jeni pjesë e misionit personale. Në ratë të parë, ju uroj festën e kryshlindjeve, ju dëshiroj shëndet e punë të barë. Për mua është një knaqësi që ma keni dhanë dhe një mundësi e këti bashkëbisedimi, E kemi pas një privilegjë që ne kemi mund të flasim e ata tjerë të ndëgjojnë, po. por shpresojmë <laughs> se bashkëbisedimi ynë ka qenë një soforë e vlerave dhe e virtyteve. Se cili lë të merë, ajo që ka Ka nevoj dhe ajo që ka i pëlqen. Dhe funi funit e, mbesim dhe jemi vlëzër dhe motra dhe jemi mipës dhe dasha mirë dhe jemi bashkëpuntor në kërkimin e të mirës përbashkët, sepse mirë a përbashkët na begaton dhe na fistikron e na bujaron të gjithve. Gjithësëse, falim mderit shumë, ishte Knasi. Të ndëruar të regjikues, ka i saj përket këti emisioni, pashtu po ka i saj përket edhe kësaj sezonet e emisionit personale, pra e thashtë dhe në fillim që është e fundit për këtë vet. Uroj që të kaloni këto festa sa më mirë, dhe pse në një kohë pandemije, në një situatë jashtë zakonshme, naturisht duke i respektuar të gjitha regulat e parapara, para, në mënyrë që most për hapet virusi. Ju uroj shëndet, po ashtu edhe begati në të gjitha familje të juja, ku do qeni, mirë mbeqe.